tik tak tik tak tik tak. Përshëndetje, unë jam Goldi G, kjo është intervista Gjavet Sekonqe për Prive. A je pro marihuanës? Jam kundër marihuanës. A i bjam bishon për tatuja? Po, gjithmonë. A është bukuria nevojshme? Normal. Prej një dërin 10, sa të gjatë një marrëdhënie seksuale? Më varet. Nëse do mund të vishe një copë muzikë, cila do të ishte ajo? Me rap. Pse je kaq fotogenik? Jam fat. Vetllat, pse i qen kur të bën foto? Në qohëm vetë, si ta shofin aparatin. Pse gjatë gjithë ditës janë ngulë sytë pasqyrës? Jo, pasqyra mi ngulë sytë mu, sa e mjek atë shkoj. Këndoni këngë Beyoncé? Si di. A kena shumë dyftysha mes radhë? Ka ma shumë se që duhet. A kena ma shumë aktor, a artista? Po njëjtë artisti është aktor, ama ka ma shumë jo profesionista në punën e aktrimit. Fjala më e vrazh në fjalorin tënd. Të di, është ikon është atjet më me ditë për mua. A ke pas fantazi seksuale për njerëzit me gjinin e njëjtë? Ata i kisha dukti faqe të vëllë. Çfarë mendon se ki seksin vetëm tënde? Të di, ata më me ditë tjerë ti vetëm. Si të duket Liberta? Shumë e mirë. E kamermani? Ma fot. A mendon se portokalli thirrët portokall shkaku i ngjyrës portokallt? Na ashtu thirrët me mandarinë, mandarinë për shkak ngjyrës mandarinë. A do ta shehje vetëm bashkëshorti Lady Gaga's? Jo, jam bashkëshorti i asaj që duhet më kon. Përpara apo për masë shtrat? Nuk çysh la janë shpinë vle. Je i dhon shumë apo i turpshëm? I turpshëm shumë rast. A je shfrenuar shumë sekset? Ja. Tik tak tik tak tik tak.